Besoj që i diku javën tjetër edhe video do të vendosën në një server të mirë në Vimeo, kështu që do të keni mundësi me përcjell me bandwidth të mirë, me shpejtësi të mirë video sa që të keni dëshirë. Ta cekë në fillim që videot janë pronë juja dhe nuk është mirë me shpërndan në përshoqni, sepse në fund fundit ju jeni ata që e paguni këtë trajnim dhe s'ka nevojë tjetër kush me përfitu për asaj. Ju nuk fitoni, unë e humbi. Si që po ishini në ekranin e ju, jeni të e pat desktopin tem, kështu që ju faktikisht keni me qenë që endje me përcjell komplet punën që e boj këtu, po me qenë se kjo e okupon kretë ekranin e ju, paksa do të keni problem që ju një kosish kur spjegoj une edhe me i përsërit sendet, mirë po, është më rëndësi që ju me i kuptu konceptet dhe nuk do të keni problem andej duke shiku videon me i përsërit gjanat të cilat, do më thonë, janë spjegu gjatë orës. Është përdo edhe një kandidat me u kyç. Tja mundësojmë sa jemi që të në fillim. Tja pa i din, 859 162 Tash pra kyçet edhe një. Çka do të keni lehtësi në lidhje me materialin e kursit? Unë kam përgatitur një libër i cili nuk është gjithë përfshirës. Natyrisht mungojnë mjaft materiale për arsye se shkrimi i një libri merr shumë kohë. Mirë, po janë disa njësi të sqarume deri në detaj, për shembull virtual host, sepse na do të fillojmë me hoste virtuale, me punu, ku qdo projektonin kemi me nda në folder të veçan dhe në një domen virtual të veçan. Pra, libri është një ndihmës e dyta, gjitha fajlat të cilat i krijoj gjatë orës, ju do t'i merrni në fund orës në një shared folder të Dropboxit, pra komplet fajlat me të cilat kemi punu, kështu që do t'keni mundësi drejt për drejti me punu me fajlat cilat nuk kanë gabime, do thot, tu e përcjell videon, ju e përsëritni ato shka kombo, për me ardhë deri te finala, por me, në rrasë e ndodhë që me gjitha diçka nuk po ju funksionon, atëherë du t'i keni fajlat e gatshëm të cilat i kemi testu gjatë orës edhe do të mundoni me provu. Pra, një është spjegimi live, ku ju mundoni me bo pytje. E dyta, incizimi i orës cilë mundoni me këqyrë ma vonë, dhe në basta saj, edhe me i bo detyrat cilat që është zhvillu aty. Libri dhe do të shofe mandej me ndova edhe një gjo me shtu të alkimisti.com, të website jem një forum të vogël diskutimi, në rrasë se
kemi pyetje për gjergje në atë stilin si është Stack Overflow. Pra, has në ndonjë farë problemi, atër e bon pyetjen dhe atër unë përgjigjem apo dikush tjetër i cili din të thotë me e gjithë një problem konkret. Mirë, të fillojmë tash përsej për ketë PHP-s. Përveç Kadris edhe Robertit që e kom këtu në listë, të cilët tashme punojnë me PHP, ju tjertë po supozoj që jeni front-end developera, që do të të njifni mirë HTML-in, CSS-in edhe JavaScript-in. Vesh për agonin nuk kom një uni se në qka është i mirë, në qka ende nuk është i mirë, por po supozoj që i vjen prej botës front-endit. Ata të cilët kanë punu me front-end kanë vrejt një mangësi të madhe të vetë teknologjisë të front-endit, dhe ajo është se, po veç front-end, dhe ajo është se ti faktikisht kur punon me HTML, CSS dhe JavaScript je i fokusum vetëm në ngjarjet që ndodhin në browser. Pra kretë që ka jetu i bo, ndodhë në browser. Gjersa, browseri është një program i cili ekzekutohet te klienti, pra te kompjuteri i ati shfrytëzuesit. Dhe si atill, si një ambient, le të themi, i izolum, JavaScript i pandimën e një teknologjie backend, si kur që është PHP-a, pra është PHP-a, por ka dhe tjera. Ka me ASP që punojnë, ka që punojnë me Java, ka dhe tash Node.js e tjerë. Pandimën e një backend teknologjie, ai front-endi kishë me paracit vetëm anën prezentuese të një website-i. Pra do të ketë design, do të ketë gjyra, do të ketë fonte, do të ketë tekst, do të ketë fotografi, por asgjë më shumë, diçka dinamike nuk mundemi me bo në kuadër të front-endin. Kështë që pregaditja e një website-i në front-end paka shumë është analog, pra ngjashme me përgatitjen e një libri për shtyp. Kur e bën një libër për shtyp, e merr tekstin për shkak Word e inserton në InDesign, i fut fotografitë, i rregullon titujt dhe bëhet libri, ai printohet. Dhe dallimi në front-end është që ai nuk printohet, por publikohet në web server. Mirë, po secilën herë që dikush ka më hap atë faqe, ai gjithmonë ka më pa në formën e njëjtë, pra ashtu si e ka dizajnu, ashtu ka me e pa. Me ndimën e disa teknologjive, si kur që është JavaScripti dhe jQuery, ku në esencë ato dyja që në sendi njëjtë, jQuery është vetëm një loj framework, ku apo me thonë në sak një loj biblioteke e JavaScriptit, bohën disa gjana dinamike, për shambull që të lëviz diçka të bot në fer animacioni, që disa sendet e janë interaktive, për shumë që se klikon diçka, paraqitet diçka tjetër, klikon diçka tjetër, largohet ajo e tjerë, po me gjithat, prap domeni i veprimit, i kësaj që ka boni në front-end, mbetet në browser, që këtë që ka boni shetë me JavaScript dhe me jQuery, sa do që ato janë dinamike, ato janë me gjithat të limitume në vetëm domenin, pra në botën, mos ta ngatroj me domain name, vetëm në botën e browserit. Me çka tregon një mangësi të madhe për arsye se shumica e websajtave moderne ditëve të sodit, atyre nuk ju mjafton vetëm dizajni si dizajn, pra që duket bukur dhe që të paraqet tekst apo fotografi, por atyre ju nevojitet do thot edhe një burim i dhënave. Për shembull, sa do që të mundosh ti me front-end nuk mush me bo një e-commerce site, një online shop. Për arsye se duhet diku me urrujt ato dhënat mbi produktet për shembull, apo mbi klientët. Dhe absolutisht ti nuk i kufar mundësie që ato të realizosh në front-end. Qose front-end kishe dash me bo
disa faqe me produkte, ti dush faktikisht me bo save as një në faqe, me zavendësu me fotografin dhe donët e produkti tjetër, ma ndesh save as prap e me bo tjetërin. Dhe kjo kishme qenë praktike si kur ti kishme pas një 10-20, nashta edhe 50 produkte, por në momentin që paraqitet nevoja ta bosh një online shop për një kompani që do në mi prezentu 2000-3000 produkte, atër është plosisht e pa mundshme, apo tejet e vështirë që ju për 2000 produkte me bo save-es edhe mi zavendësu fotografit. Pastaj fotografit mund tjenë matë mëdhaja se që duhet me uvendos në faqe, dhe ju duhet me marë Photoshopin edhe me prunë një dimenzion caktum, që është edhe një ekstra ngarkes për punën e ju si web designera, si front-end developera, sepse që se marë si shemull sajtin me 2000 produkte, ku se cili produkt kish mu paraqit të themi me minimum 3 fotografi, ju është dasht 6.000 fotografi me i fut Photoshop edhe me i pre, me i bo resize, me pruna dimensionin cilin e kemi parashiku me u paraqit në faqe. Tjetër sen që ka nuk mund me bo frontendi është menagjimi sesione, do të ti nuk i asti mënyrë se si mundesh me bo me frontend, pra me HTML, CSS dhe JavaScript që dikush me bo login në faqe. Dhe që ato dhona që ishe aj, me qenë dhona vetëm aj që ishe, që nuk është e dikuj tjetër, si kur futësh Facebook dhe ishe mesajët cilat jonë tuat dhe friendët cilat jonë tut, por nuk më shmi pa mesajët e tjerëve. Kjo me front-end është absolutisht pa mundshme me u realizu, sepse ajo vetë si teknologji është e dedikume vetëm për anën prezentacionale. Vetëm për me paraqit dukjen e diçkafit me disa elemente interaktive që realizon me JavaScript. Çka është ajo e cila na shtyn neve që të shkojmë një nivel më lart? Ajo është kërkesa gjithnjë e në rritje e klientëve tanë, cilët nuk knaqen vetëm me një website i cili thotë produktet tona janë këto, shërbimet tona janë këto dhe kontakti janë është ky. Por kërkojnë diçka më tepër, për shembull ta marrë një agjension turistik. Një agjension turistik që se do me bo një website dhe tash paraqitet një front-end developer e shumë tash ka mund me bo, është me qit për shembull listën e relacioneve, disa fotografi të aeroplanave të autobusave, numrin e kontaktit, orarin e udhëtimeve, edhe kryet më abiti. Por ku lindë problemi? Lindë problemi se ajë nuk është gjende me komuniku me klientët, nuk është gjende me organizu rezervimin e biletave në përmes ati website-i, nuk është gjende drejt për drejti vet ajë klienti, me ndryshu çmimin e biletave, me ndryshu orarin e udhëtimeve, sepse janë ato sende që ndrohen, për shkak të gjatë sezonës, është ndryshe, andaj edhe mrenda një sezone mund të ketë ndryshime, le të themi një agjension ka qenë një autobus për ulçin, mirë po në ndërkohë ju që në punë të donë me po tri autobusa. Dhe si ka me i futaj ato ndryshime në website, nuk ka me mujtë me i fut, a do të thret këtë front-end developerin dhe do t'i thot, bo ma këto, këto edhe këto. Gjë që tash paraqet një problem e parë është që paraqet vetë ati pronarit agjensis turistike, sepse duhet me umbështet të tjetër kush, por edhe për vetë front-end developerin, sepse ai duhet tash gjej kohë për me nda, për me eshtu qatë mundësi dhe ato kërkesa klientëve mund tjenë pa numër të gjatë vitit. E temi që dikush ka hap një plac me cement dhe qmimi cementin mrena vitit ndrohet kush e di sa herë. Në sezonu, një qmim, jashtë sezonu, tjetër qmim, kur blen një sasi matë madhë është një qmim tjetër, kur blen sasi matë vogë është një qmim tjetër, dhe faktikisht
front-end developeri duhet vazhdimisht me qenë në gjendje alarmi, në gjendje emergjente 24 orë që për me i përmbush nevojat e tyne për ndryshime. Për këtë arsye, juve u nevojitet me njof një server-side technology, në të cilën ju do të mund të realizoni disa kërkesat të cilat prajë janë pamundshme në front-end. Motori kryesor i server-side technologies është gjuha programore e cila përdoret. Në këtë rast, këtë kurs, na do të mirëmi ekskluzivisht me PHP, edhe pse ka njerëz cilët kanë mendime të caktuar për gjuhë caktuar programore dhe flasin me nënçmim për PHP-n, fakti është që PHP-ja presi është bërë dikur 97-98 është një gjuhë e cila është jashtëzakonisht e përhapur dhe aktualisht nuk ka server në botë i cili nuk e ka të instaluar PHP serverin. Kështu që ju spaku do t'jeni sigurt që një aplikacion që keni me bo, a sigurt ka me funksionon cilin do server që keni me SGL. Tu i fillu prej serverave ma thjesht, këto hostat e 20-30 eurove në vjet, edhe ato do t'jetë përkryme për ekzekutimin e aplikacioneve t'juja. Pra avantazhi pari PHP si gjuhë programore dhe përgjithsi si platformë që e ka jo që është prezente një kohë shumë gjatë dhe është prezente në shumë vende. Pra edhe geografikisht me thonë dominon, por edhe historikisht dominon. E ky dominim historik ka sjellë deri tajot që PHP-ja me qenë një gjuhë të cilën e përdor një komunitet jashtëzakonisht i gjatë prej programerave cilët numërohen me 10 miliona. Dhe në veçanti këto 2-3 vjetë të fundit është bërë një comeback i fuqishëm i PHP-së. Pra ka fillu me hy prap mod me ndimën e disa frameworkave, ku në rrath parë flasë për Laravel, i cili është paraqit ka fundi viti 2011, dhe i cili për shkak të disa metodave revolucionare të programimit, ka mundësu që PHP-ja të jetë një gjuhë me anë të cilës ju do t'jeni në gjendje me bo edhe enterprise level aplikacione. Pra aplikacione cilat ekzekutohen për serverat të kompanive ndryshme ku ka ngarkesat ndryshme. Dhe një ndër kompanit të cilat e përdorin PHP-n si bazë kryesore është vetë Facebook-u. Që në që ose dikush ju thot PHP-ja është i dopt, është i keq, është i shtremt, është ashtu, vetëm e pyet me cilën gjuhë funksionon Facebook-u. Që ose PHP-ja është e mirë për Facebook-un, që është një aplikacion jashtëzakonisht kompleks, ai me siguri do tjetë masë i përshtatshëm dhe masë i mjaftushëm edhe për gjitha aplikacionet që ne do t'i zhvillojmë. Për me na funksionu neve një aplikacion në PHP, nuk mjafton që në web server tjetë e instalu me PHP-ja, por rrath par du tjetë e instalu serveri, që është web serveri, dhe në shumicën e rasteve kemi të bëjmë me serverin Apache, i cili është open source dhe mundemi me shfryzu gratis, dhe i cili tashmë ekziston me dekada në treg dhe është i përkrahur për një komuniteti shumë gjatë, kështu që nuk është ndonjë produkt, me thoni, i dorës dytë, vetëm se qenë ka fri. Detyra e web serverit është që t'i servoj faqet. Pra edhe kur keni faqe statike ju që i boni në front-end, pra HTML, CSS dhe FTP i publikoni në web server, në atë server du tjetë i instalum, pra këqyre, nëherë kur thomë server është fjalla për kompiterin, nëherë server e ka kuptimin pra të softverit i cili instalohet.
Ju mysafirët vetëm që kyçni monitorat, kurrë tjetër, doni edhe mili. Pra, kur them server, po flas për një kompjuter i cili dedikohet për me i shërby kompjuterave tjerë. Por po ashtu, kur them web server, edhe ajo i ka dy kuptime. E ka kuptimin edhe të softverit. Pra, kur them web server, Apache, atër jom të i folë pra për një software, për një program, i cili duhet me u instalu, me thonë, në atë serverin hardverik. Pra, sendi pa që do të instalohet, do të jetë web serveri. Pastaj do të instalohet PHP serveri, si i veçantë. Mirë po, as web serveri, as PHP serveri nuk mundën me funksionu në rrasë se nuk ekziston një sistem operativ, normalisht si çdo aplikacion tjetër. Dhe sistemi operativ i rekomandum dhe mas shpesht i përdorën është Linuxi. Por mos u frigoni, ju që nuk keni punu në Linux, nuk është e nevojshme që ju ta njihni në mas të madhe Linuxit, për arsye se gjitha veprimet cilat do të nevojitet ju t'i bëni në server, pra detyrat e ndryshme administrative në server, ju kryesisht do t'i zhvilloni me control panel, pra me një web interface do t'i kryeni. Dhe shumë rrallë do të keni me pas nevoj me u qasë me SSH. Është një program i cili mundëson që ju drejt për drejti në server me ekzekutu komanda, kështu remotely, pra në distancë. Kështu që për shumicën e aplikacioneve fillestare që ju keni me zhvillu, absolutisht nuk do të jetë nevoja që të mendoni me mësu ndonjë komand Linuxit apo me mësu ndonjë farë koncepti caktum të vetë Linuxit. Vetëm shto shka vë thotë Roberti, kliko kamerën ti, del një vje ku që e ke kretë poshtë në kraun e tja. Kur është fjalla për Linux, unë kam tentu me instalu Ubuntu server, por nuk funksionoj kjo. Ubuntu serveri instalohet me shumë lehtësi dhe është një ndër serverët të cilët instalohen jashtëzakonisht lehtë. Mirë po, unë po du me ardhë deri te ajo që juve me u sqaru, se si me instalu gjitha aplikacionet cilat juve ju nevojitën për me zhvillu PHP programe, pa pas nevoj që të mirëni me instalime të Linuxit. Ju do të aboni në kuadrë të Windowsit atë punë. Mirë po serveri, web serveri, hosti, ku ju keni mi qitë këto farë aplikacionit juje, ato rëndon do t'je në Linux. Por kjo është diçka transparente për ju nuk ka qaq me rëndësi, do të thotë, a është Windows, a është Linux, përsa i përket PHP-s. Për juve është me rëndësi me njoft PHP-n. Dhe është plotësisht identik në cilën do platformë. Pra ju mundoni me bo një server edhe në sistemin operativ që e përdor Apple, dhe prap programi juaj nuk do të ketë nevojë me pas asnjë ndryshim për me mujt me u ekzekutu dhe atje. Pra e patëm Linuxin ose Windowsin, e patëm Apache-n si aplikacion, dhe e patëm PHP-n, po ashtu si një aplikacion shtesë. Pinali këto mikrofonat e ju, sepse nuk më duhen këtë moment. Dhe komponenta e fundit që nevojitet për me u instalu, quhet MySQL, i cili është një sistem për
menaxhimin e databazave relacionale. Për mos me përdor termet ronda fort akademike, ajo do tjetë depoja e të dhanave. Pra, aty do t'i kemi raftat ku do t'i vendosim dosjet e ndryshme. Për shembull, që se kemi në një farë regjistrë studentëve, aty do të vendosen emrat e studentëve, data lindjes, viti regjistrimit, notat e tjere tjere. Pra, ajo ekziston si e veçantë. Kështu që na do të kemi kësi lloj dëmje të punës. Në SQL server, me qëllim nuk po thom me njëherë MySQL, edhe pse kemi me përdor MySQL, sepse ekzistojnë disa dialekte të SQL-it, prej cilave për web më e përshtatshme dhe më e përhapur është MySQL. Pra ju do ta keni SQL serverin ku run shënimet specifike për shon tonat e studentëve, apo që si jemi të fort për një shitore online ku do të runë produktet dhe mysterit, klientët e aty shopi. Po tjetë më pytje për shamon në një farë agencioni turistik, atjetë do tjetë lista e uhtarve, lista relacioneve, lista e autobuzave, pra vetëm dhana jonë ato. Dhe kryesisht ato dhana jonë në formë të tekstit dhe të numrave. Por vetë vetiu, sistemi për menaxhimin e databazave relacionale, vetë vetiu nuk bën kur gjo, por që se ato dhana nuk do t'jemi në gjendje me një farë mënyre me i registru, me i ledzu dhe me i procesu, me i përpunu. Dhe këtë detyr pra e ka PHP-e. PHP-e ka atë detyr që me komuniku me databazë, me dhonë komandën se qarë lojët shënimeve në vëjtë, i merë ato shënime mrapa, i përpunon, le të themi kështu, e kom një shitore online, e kom një list me 100 produkte, dhe në databazu në i kom çmimet bazë të si cilit produkt. Shka bon tash PHP në këtë rast? Programi jonë që është PHP, ka me lyp listën e produkteve, ka me ledzu emnat e tyne, ka me ledzu çmimet e tyne, dhe se cilit për ati çmim, ka me ashtu nga 16%, pra të vëshën. Dhe tash ka ka me bo me ato dhana. Ato dhana të cilat tash i ka procesu, i ka përpunu, pre asaj ka me kriju HTML. HTML, një dokument HTML. Kështu që për dalim për asaj se ju front-end developerat si keni punu deri tash, ku ju manualisht e keni shkru kodin, tagun e keni qitë hëni ose table ose div, cili do për aty në qinda elementeve të cilat i përstodon HTML-ja dhe gjitha to vetit të cilat i përdor CSS-i, në rrasin e PHP-s prap do të kryon ato, por do të kryon nga vet PHP-ja. PHP-ja do të prodhoj HTML. Pse është e nevojshme që këto dhona cilat na i këthen PHP-ja tash, tjenë në formën HTML, HTML. Është e nevojshme sepse ato dhona të cilat PHP serveri i proceson, ato do t'i dërgohen browserit, browserit të vizitorit. Dhe browseri e kupton vetëm HTML-in dhe CSS-in. Kështu që kusht për me e kuptu mirë një kurs për PHP dhe në përgjithësi, back-end developingun, është që ju para prakisht me pas një rritë mira në HTML. Po që se nuk ke njif një HTML-in, PHP-a nuk është për juve, sepse PHP-a është, këtë themi, një hap ma largë, do tjetë një makin e cila prodhon HTML. Dhe në kuadrë të komandave të PHP-s me cilat na punojmë, mrenda tyne do të prodhojmë, do të gjenerojmë kode HTML. Kështu që nërë kuptohet që ju duhet me njoftë PHP-n, përmë dhe HTML-in për me mujtë me punu me PHP.
Tash e shihni këtu në ekran një far diagrami relativisht thjesht, se nuk është kaq e thjesht kjo punë. Ku në anën e majt e shihni browserin, pra browseri i vizitorit. Çka bën një vizitor të browseri? Ai shënon adresën e faqës cilën do me hap. Për shembull këtu thot http://example.com/hello.php. Sendi parë që përvrejmë këtu është se fajlat të cilat ju i punoni në PHP e kanë ekstenzionin .php. Dhe ajo do tjetë një informat të cila do t'i nevojitet pra web serverit për me ditë qarë mënyrë me e procesu ato. Gjitha ato fajlat të cilat dërgohen në form të HTML-s në web server, pra si kur tishtë kjo HTML, pra bot kërkesa, web serveri gjen atë fajlin HTML dhe ja kthen browserit. Pra ti ke lyp faqën hello HTML, a e lyp diku në arkiv që atë HTML e kthen. Por në këtë proces, nuk bon kur farë përpunimi. Pra është thjesht si kur një bibliotekist, ki e fut në bibliotek dhe pithu pe du këtë liber, a i shkon e mërë atë liber dhe ty ta jep. Nuk pëson asë ndryshimi. Kjo është mënyra se si funksionojnë këto faqet statike cilat i kini punu deri tash në form të HTML-s, ju që jeni front-end developera. Ndërsa, kur kemi të bëjmë me programet në PHP, atër mua beti ndryshon, sepse bëhet kërkimi i faqes, shkon si kërkes në web server, edhe në momentin që web serveri e merë qëtë kërkes, pra që po kërkot që kjo hello PHP, ja, a i ka me kuptu preqisaj se kjo është aplikacion dhe nuk është tekst statik. Dhe me qenë se është aplikacion, është program, a i duhet atë skript njëherë me ekzekutu, që ku e kemi ekzekut. Pra në kuadrë të web serverit, përshini edhe që të kornizë gjyrhini, kjo është PHP serveri. Pra web serveri si një bashkësima e gjonë, PHP serveri vetëm një aspekt i saj. Atër, kjo skript ajo në PHP që duket kësi soj, për shumë, këtu, ma e vogël, pik, pytje, PHP, include, etjere, imsojmë që ka në këto. Gjatë procesit të ekzekutimit, ato transformohen në HTML, pra e marin këtë formë, doctype, html, etjere. Dhe tek që kjo formë, dërgohet si HTML output, pra si i dalje në HTML, kjo i dërgohet browserit. Dhe browseri është gjeni qëto me kuptu këto jo. Kështë që front-end developerat që kanë bërë dhe i tash, që të kode kanë shkru, dhe kure kanë lypë në browser, që kjo është servu prej web serverit, dhe kjo e ka para që të përshanë këtë rast, dhe tyra kësaj pas ka qenë që me shfaqet tekstin Hello World. PHP serveri është një prej komponentave të cilat e ekzekutohen në web server, sepse web serveri duhet ta ketë edhe një shtres më tepër, cilën na e shohim tash në këtë diagramin këtu. E kemi një vizitor, i cili është fund kompjuterin e vetë, ose në laptop, ose në mobil, dhe në përmes internetit u lidh për serverin tonë, për domenin e një website-it saktum. Kërët kjo në gjyrhini që përshini këtu, është pra sistemi operativ. Pra duhet në atë kompjuter me u ekzekutu sistemi operativ rrath parë. Dhe në hymje kërkesat që vjen prej vizitorit futët në Apache server. Në rrasë se kërkesa është që të hapët një faqe statike, pra një faqe HTML, atër Apache e merë me thonë prej këti folderit ku gjindën ato fajla. Le themi kur merë SWF, MP3, MP4 që jënë media fajla, ose PNG, JPEG, GIF që jënë image fajla, apo tekste, PDF, CSV që jënë fajla tekstual,
ky thjesht e merë dhe ja kthen, kështu që nëse ky ka shkruar http://tazomni.emon.png, apo që veç e merë qatë png-n për kase dhe ja kthen. Dhe nuk mund kufruar procesimi ato. Mirë po, në rast se prej vizitorit në përmes internetit jemi fut të serveri dhe jemi të lyp fajla, PHP fajla, atëherë apo që qatë fajl ka me marë dhe ka me përcjell PHP serverit, a këti moduli këtu. PHP serveri ka me procesu që ato dhe ka me transformu në HTML, cilën ja këthen Apache dhe Apache tash ja këthen vizitorit. Pra gjithmonë përgjegja e Apache serverit do tjetë HTML, pra do tjetë në formën HTML që do të dërgohet atje. Po ashtu web serveri mund të ketë edhe një mail server i cili është kret një protokolli veçantë, ku menaxhohet dërgimi dhe pranimi i emailave dhe komponenta po aqë rëndësishme sa PHP është MySQL i cili paraqet databazën. Pra këtu ruan dhënat në këto aplikacione PHP root logjika, PHP është ajo që ekzekuton qatë logjik, prodhon diçka në HTML. Shikoni, nuk ka gjithmonë rasti që prodhon, pra që gjeneron diçka në HTML. Kemi raste kur PHP na krijon JSON fajla, na krijon PDF fajla, na krijon image fajla. Kështu që nuk është të thonë me gjithmonë HTML, mirë po me qenë se ajo është sendi më i shpesht që e bën PHP, pra ato më thonë krijon HTML fajla. Dhe kështu të përshkoj ka kombinimi. Vjen kërkesa, nëse teksti thjesht, merret teksti, kthehet. Vjen kërkesa, nëse PHP, vjen te PHP-ja, e merr skriptën për kocë, me emrin për kocë, e ekzekuton dhe ja kthen Apache, Apache e kthen. Por skenario alo më i komplikuar është, për shkakun kur kemi të bëjmë me blog apo me CMS ose online shop, atëherë është më i komplikuar. Vjen kërkesa, konstaton që është PHP, vjen te serveri PHP-s. Ky e merr fajlin për kac, e ekzekuton, mirë po në kuadrët ati fajli ka kërkesa që me u kyç në database, mi marr disa dhona, mirë në ato dhonat kthehen këtu. Që ose duhet diçka ekstra me bo PHP-ja, na mundemi asaj mi shtu ekstenzione. Pra PHP-ja në atë formën bazike që është na instalojmë nuk i posedon gjitha mundësit, sepse po t'ja kishim lënë që është start me i posedu gjitha mundësit, ai do të kishme qenë shumë i ngadarshëm edhe kishme të i kalu kapacitetet memorike të web serverit. Pra ndaj këto ekstenzione nuk instalon gjithmonë gjitha, po instalon vetëm që ato që ka janë të nevojshme për një aplikacion caktum. Mirë, po kur keni të bëni me shared host, këta hosta zakonisht që i përdorim për klientat ton, ato e kanë listën fikse të ekstenzionëve të instalume dhe na nuk kemi mundësi asmi shtu, asmi hek, po ata prej një farë përvojt vetën i din se cilat jënë matë kërkume, cilat jo. Kur djerë momenti që ju me zhvillu një aplikacion shumë kompleks, ku nevojitën ekstenzionet ndryshme, atë edhe ju keni me zhjedh një web server a ma të fuqishëm se qëto shared host, keni mundësi ditë sotit me marë virtual private server, dedicated server, cloud server e tjerë, ku se cila prej tyne ofron kapacitet matë madhe dhe matë madhe. Që që PHP-a është pra një sistem që është skalabil. Që dhe të fillon me pak, por që se ki nevoj me shtu, atër nuk i ki kur fa problemi me shtu parametra ndryshme, këtu në ratë parë po mendoj për këto ekstenzione, por mundet ti serveri me ushtu RAM memoria, mundet me ushtu disku, më qenë ma i mal e tjerë, pra gjithmonë kemi mundësi me bo skalabil.
Ajo që ka ju gjdo moment duni me marë parasysh për sa i përket serverave, pra ende s'po flasë për gjuhën si gjuhë. Po flasë për ambientin në cilën ka me koegzistua e gjuhë. Ajo që duni me marë parasysh ju për sa i përket web serverave, është fakti se për ka ana e fuqisë, procesuese dhe në përgjithësi kapaciteteve hardverike që i posedoni web server, nuk është e thonë me që ato me qenë kush e di se qfarë. Pra si web server mund me na funksionu realisht dhe një Pentium nish, jo me qenë web server i mirë. Për çfarë arsye? Për arsye të protokollit i cili quhet HTTP Hypertext Transfer Protocol. Ai është një protokoll i bom asisoj që të shpenzoj minimumin e resurseve të serverit. Dhe rëndom aplikacionet që na i shkrujmë në PHP ekzekutohen brenda disa milisekondave. Dhe rëndom nuk lypin shumë memorie, sepse veprimet që la ti bojnë janë relativisht thjeshta. Epse mu i me thonë që 90% e PHP aplikacioneve kryesisht e bojnë një send njajt. E merë URL-ën, pra adresën, basta saj e thirë skriptën, skriptë e thirë databazën, i merë disa shënime, ja bashkan gjithë HTML dhe ja dërgonë browseri. Në 90% rasteve në gjithmonë qatë veprime kemi. Dhe për atë arsye edhe nuk hargjot kush e di se qfarë resursi në web server. Përveç që kemi raste kur kemi ndo një program i cili në mënyrë intenzive e shfrytëzon RAM memorien, dhe me atë rast PHP-ja ka me ju lajmëru gabime edhe nuk do të mund të ekzekutohet. Rëndom serverat këto për matlirat, po flasë, nuk t'japin ma shumë se 128 kB RAM për aplikacionin e juaj. Dhe ju logaritni tash që ju të njajtën kohë ju mund t'i keni 100 vizitor. Në ashtë edhe 1000 vizitor. Atështë si është e mundshme që 1000 vizitorve po mujmë na me ju shërby me qaq pak memorie. Këtë sekreti që ndronë ato që HTTP-a është një stateless protocol. Një protokoll që nuk e runë gjendjen. Çka do të thotë kjo një protokoll që nuk e runë gjendjen? Prej momentit që na me URL, pra me adres, në adres barë brusit, e japim kërkesën se cilën faqe do me hap, dhe me vazhdimin e ekzekutimit që saj skriptës, dhe në momentin që faqa dërgohet në browser, web serveri harron më qatë veprim dhe po supozojmë që i kanë ytë një sekundë për me kry qatë veprim. Që do të thotë se, derisa tash ky vizitori është të i ledzu, se website-at jonë për me ledzu, është të i ledzu, ai tjetri ka bo kërkes për një fashe tjetër, ai tjetri, mandi, ai tjetri, ai tjetri. Kështu që faktikisht, koha ma e madhe në website nuk po u hum ka në transfer, koha ma e madhe për një vizitor, pra për këndë vështrim për një vizitor, ma e madhe që ka me ledzu diçka, me shiku diçka. Dhe për atë kohë serveri është i lirë që me i shërby të tjerve. Prandaj serverat janë gjendje që ti servojnë një numri jashtëzakonisht madh njerëz, pra edhe kur e merr një shert host nuk është kurfar çudie që ti me pas 2-300 vizitor në të njëjtën kohë edhe mos me një kurfar problemi. Problemi me servera do të paraqitet në ato momente kur përdorim shert host, sepse shert hostat mundsojnë që në një kompjuter, pra në një platform hardverike të hostohen disa dhjeta apo disa qinda websajta. Atëherë që sa shpet ka me na funksionu neve një website më varet dhe sa janë ngarku me website atjera që janë të kompiteri njajtë. Kështu që ju keni vrejtë që kur futeni të një website,
le themi natën, ai punon shpet, futën i ditën, punon ka dalë, dhe ju gjithmonë fojnë, ja qitë një lidhje s'juj, me thonë që a, ipko, shka mbone. Nuk ka gjithmonë faji i IPKO sa kujtesh sa po cili do prej këtyre providerëve. Faji mund të jetë pikrisht te serveri, sepse varësisht se kur një website ka më shumë të vizitor, atëherë në atë moment komplet serveri me kret website-at ngarkohet, pra ngadalësohet. Kështu që kur keni projekte, le të themi për një firmë të vogël, e cila mundet me pas 20, 30, 50 vizitor në ditë, ju do të mjaftoni me një shared host. Dhe e vështirë se dikush do të vrejnë do një nga dalsim, sepse ato edhe ashtu nuk kanë kush e di se sa faqe. Ndërsa, kur flasim për një projekt ma serios, për shkak që e komun projektin e shkollave, atëherë unë duhet me marrë parasysh që në fund të një tre mujori 40.000 nxënësa lypin qasje në serverin e njëjtë, ndoshta edhe në momentin e njëjtë, ndoshta jo bashkësekondin e njëjtë, por orën e njëjtë mundën me lyp, kështu që brenda një ore mi pas 40.000 koneksione është e pamundshme me një shared host. Kështu që në ato raste kalot në servera tjera cilat janë gjendje me i menaxhu. Qka është në gjendje PHP-ja me bo? PHP-ja ka fuqi jashtëzakonisht madhe dhe për dallim prej disa gjuhëve tjera, sikur që është Pythoni për shembull, ky ka dedikimin që ti shërbej vetëm webit, pra nuk është gjuhë me karakter të përgjithshëm. Nuk është PHP-ja me bo programet kontabilitetit. Nuk është PHP-ja me bo lojna 3D. Por është për gjithçka që ka të bëjë me webin. Dhe vetëm ti numroj disa sende që ka mund me bo PHP. Atë sendin më të thjeshtë që e bën PHP është i dinë me llogarit. Ka plot funksione matematikore, statistikore. PHP është gjendje me kriju HTML file-in. PHP është gjendje me komuniku me databazën. PHP është në gjendje me menaxhu me uploadin e fajlave. Por po ashtu PHP-ja është gjendje me manipulu me imazhet, pra me fotografit, me zmadhu një foto, me zoglu një foto, me pre një foto, me rotullu një foto, me shkru ndo një tekst për mi atë foto, e tjerë. Tjetër shka mund me bo PHP-ja është gjendje me kryu jo vetëm HTML fajla, por edhe fajla tekstual, por mund kryu edhe JSON fajla, cilat përdorën për komunikim ndërmjet serverave, ose ndërmjet browserit edhe serverit. PHP është gjendje me gjeneru Excel fajla, PHP është gjendje me gjeneru PDF fajla. Pra, jërën plot sende, kjo është vetëm një pjesë e asaj se qka mundet me bo PHP-ja për juve. Kështu që po thuj se nuk ka asë një aplikacion që mundet me kërku një firmë tipike, kur them firmë tipike, firma në voglat mesme, jo këto korporatat e mëdhaja, nuk ka sens që ka ti nuk mush me realizu. Për shambull, qarë aplikacione ka në ditë sodi që në bome me PHP? Ka blog, ka CMS, Content Management System, ka online shop, ka Learning Management System, proper e-learning, ka sisteme për rezervim biletave, ka sistem për menaxhimin të zonë orarit punëtorve, ka sistem për menaxhimin dhe administrimin e shkollave, të institucioneve, ka sisteme për faturim, për të këja për shembull, kret pagesat që bohon brenda në post, ata e kanë të lidhur me PHP, brenda intranetit tyne. Qka tjetër ka përparësi PHP-ja? Me qenë se kërkesat për server jënë relativisht modeste, në mundëmi vetë me bo në kuadrë të firmës tonë një web server dhe me i kyç kompjuterat e firmës tonë në to, kështu që me këto e kryojmë një intranet. Pra, intraneti është ai internet i cili ekziston i izolum, i lokalizum mrena një rjeti lokal. Kështu që atëherë mundet për shembull firma në përmes
PHP smer zhvillu një aplikacion që përdoret vetëm brenda firmës dhe nuk lejohet çasja prej jashtë, sepse për shembull mund të jenë dhëna financiare, cilat nuk është mirë që dikush prej jashtë me pas çasjen ta. Pra po flas konkretisht për fakturimin se si e bon PTK-ja, është brenda intranetit e instalume dhe i gjithë këtë çështjet e pagesave cilat kryen. Dhe kemi edhe x raste tjera ku përdoret PHP-ja. Ajo është pra avantazhi që kërkesat hardverike janë tepër modeste. Po ashtu, me qenë se është free, gratis, mund të downloadu, nuk kemi kurfar problemi që ta marim edhe ta instalojmë, dhe nuk do të kemi kurfar konsekvenca, pra as nuk do të kemi nevoj me pagu diçka për përdorimin e saj. Për fat mirë, kret platforma cila po na nevojitet për një server Linux, Apache, PHP dhe MySQL, të katra këto elemente vinë free, të katra janë gratis, dhe të katra janë open source. Kështu që neve për me bo një web server funksional, vetëm çmim na që e paguim është çmimi i çati kompjuteri. Nërsa i tërë softveri i cili na nevojitet, do tjetë plotësisht gratis dhe kjo e bon atraktive për shumë zbatime. Është mjaft problematike për një fillestar me instalu PHP-në të i shku në këto 4 komponenta Linux, Apache, PHP edhe MySQL. Për ndryshme që LAMP, LAMP, LAMP stack, që u këto. Kështu që unë nuk do t'ju tregoj se si instalohen kështu veç e veç, sepse kemi zgjidhjet gatshme, pra kemi programe, të cilat neve na mundsojnë që ky instalim me u bo në mënyrë automatik. Ka disa programe, ku më i popularizumi është WAMP, po ka edhe XAMPP, ka edhe MAMP, edhe ka disa tjera, të cilat, pra vetëve tiju nuk janë web server, po janë programe si një lloj ngjitësi që tyne 4 komponentave, me atë dallim që W-ja te WAMP e ka kuptimin e Windowsit dhe nuk ka nevojë me instalu Windows, po e instalojmë të një kompjuter që ka Windows, kështu që ai e WAMP-i që ka faktikisht AMP-ja për Windows. Dhe tash ju tregoj procesin se ku e marrim dhe si e instalojmë në WAMP-in. Që e hapa browserin. Website-i është wampserver.com. Pra, kjo do t'jetë gjëja e parë ju, cilën keni me e bo në fillim. Pra, para se me fillu me mendu me programu në PHP. Me qenë se kjo produkti një ekipi francez, mos në abite pse fasha njërë në qilët frangisht, po mundojmë me kliku English tu. Dhe që ku i kemi. Tash kemi këtu butoni Start Using WAMP Server. Dhe kemi dy versione, kjo më varët prej sistemit operativ të juin. Ju duni me këqyr të dhanat e Windowsit, se a e ki sistemin operativ që ku përsho këtu 64 bits apo 32 bits. Ky kompjuter është 64 bits. Prandaj unë vendosi me marr këto. Për ata të cilët e kanë 32 bits, e marrin këtë variant, pra ka dallim. Në të dy rastet është versioni i PHP-s 5.5. Versioni 5.5 është versioni para fundit, sepse tash ekziston edhe 5.6. Mirë po, ju si fillestar, nuk keni me mujtë kërkun me dalu PHP, me thonë, prej
5.0 deri te 5.6 se çfarë dallimi ndërmjet vetë ka. Pra dallimet janë në niveli më të lartë, por kur futemi në disa gjëra më të avancuara, që realisht ti mundesh me punu aplikacionin ton, të e shfrytëzu vambin, i cili e ka 5.5-in, por çaj aplikacionin yt pa asnjë ndryshim ka me u bë upload në një server i cili ndoshta e ka të instaluar 5.2-in. Mirëpo, megjithatë, kur ju porosit një server, unë ju rekomandoj që verifikoni a e ka spaku versionin 5.4. Sa e versionin 5.0, 5.1 janë shumë tjetër, rreth 10 vjetë vjetër, sa 5.4 shi, është s'për di sakt, për më thonja 2 vjetë i vjetër, kështu që me gjithat insistoni që serveri ju tjetë spaku kompatibil e 5.4. Por edhe në rase kanë ma pak, nuk do me thonë gjithmonë që është tragike. Vetëm kër instaloni dhe i aplikacion djarë zakonisht kompleks dhe i cili përdor këto avantajet e verzioneve ma të fundit, atër do të detyroni me kërku prehostin kompanisë që me ndryshu. Ndërsa në që se ju e menagjoni një server virtual private host, ju e ndroni vetë. Në që agoni vëdhë më farë prove, a prish punë nëse e kam zampin. Absolutisht kur farë punë nuk prish me pas zampin, sepse parimisht janë sendet njajta. Ofrojnë sendin e njajtë, pra PHP-n e njajtë, Apache-n e njajtë, MySQL-in e njajtë. Vetëm dalimi ndërmjet zampit dhe WAMP-it është e interfejsi. Do të që WAMP-i e instalon një farë paneli kontrolus poshtë në ekran poshtë djaltas, ndërsa të zampi duhet me qëllë localhostin edhe ekziston si web aplikacion që e paneli administrimi. Sa kështu që për arsyna praktike, mund duket WAMP-i ma i mirë, ma letë menagjësh me to. Sepse varsisht për asaj që ka jeni të dashë me bo, juve du t'ju nevojitët me ndryshu disa elementet konfiguracionit dhe në WAMP ajo është e zgjidhur shumë ma elegant. Për shembull, me shtu me hek ekstenzione, ato në WAMP i bon me mouse, ndërsa në që se punoj me WAMP, atër du t'me hi config file-a. E config file-a bashkë nuk janë send fort simpatik. Pe marë unë për veti verzionin 64 bitch, mirë po tash ju japët kjo dritare e cila dhe të japë një vrejtje. Dhe e vrejtja do tjetë që a i keni të instalum një program para se me instalu WAMP-in dhe ajo ka të bëj me Visual Studio 2012 VC11, pra një file i cili qëtë VC-redist. Në rase që to nuk e keni të instalum, ju njëherë e instaloni që ta. Kështu që kreçka ju duhet është e klikoni, downloadoni, instaloni dhe mande i kthejoni prapë këtu. Pra pa u instalu që kjo, nuk ju funksionon. Unë në këtë kompjuter e kom të instalum, edhe shumica e kanë të instalum për shkak se kjo është një framework i cili nevojitet shumë programe e tjera, kështu që ka gjosa që se ki mjaftë programe të instalume, që edhe kjo diku është të instalume. Kështu që mundën ju me shku direkt me downloadu këto, nuk instalohet, këthejnë e instalohet këto, mande këto, ose anasjeltës, provoni me instalu këto, që se kryet me sukses, atër këthemi. Dhe tash unë për marrë që të download directly. Dhe po pres të filloj downloadi. Qeku është dhe po e vendosi diku në desktop. Dhe shikoni të emri, kjo veç nga të tregon disa informata. Që WAMP serveri, pra që kjo programi që pe kryin instalimin, është verzionin 2.5,
por në veti përmban, apo qin me verzionin 2.4.9, MySQL-i në verzionin 5.6.17 dhe PHP në 5.5.12, që është dhe verzioni është 64 bits. Përvoj save, dhe tash ky fajt 41 MB do të instalohet. Për çka jom të e instalune që to? Nuk është e domosdoshme me instalu këto. Ju mundeni me qelë një editor, cilin do që e përdorni, Dreamweaver, apo Notepad++-in, apo cila do që është preferenca jujt, dhe mundi mi uploadu drejt për drejt në server dhe kam ju punu. Mirë po, kur nuk është ide e mirë që ju drejt për drejtin në serverin publik me punu. Për arsye se gjithkush ka qasjen e një serveri cili është publik. Dhe ju të i punu në atë server publik, në momente ndryshme paraqiten raporte ndryshme të gabimeve. Dhe për një haker të thjeshtë, ato gabime janë informata shumë dyleshme që nesër me t'i gjithë dobësit e sistemit edhe me t'a sulmu, kështu që keni kujdes. Aplikacioni zhvillohet tek kompjuteri juaj, tek kur është i kompletum, i rumbullaksum, i testum, i kryen kret për shka. Na e kemi zhvilluat aplikacion, atëherë pra do tjetë momenti kur na do të vendosim që ato me e publiku. Hajtë për klikoj startimin e kësaj, run. Edhe tash fillon instalimi, për bëj accept. Këtu lokacioni ku do në me u instalu. Nuk është të thonë me vendos në C, nuk është të thonë me vendos në folderin WAMP, që shdoni ju e konfiguroni. Mirë po, mirë është me lënë default, për arsye se edhe në për librat ndryshëm, në për tutorialen web, kur gjeni diçka se si diçka me e ndryshu, që me konfiguru diçka, ata gjithmonë e cekin që dipika WAMP, kështu që mos janë droni. Kjo është që se du me dal ikona post, quick launch, me bo një desktop bar, një desktop një ikonë të aboje, ok, install. Ta është filloj procesi i instalimit, i cili zxat pak, me po vështroj këtu shka po instalon, po instalon Apache-in, që është vetë web serveri. Dhe ma vëndu të shohim s'ka vazhdojnë kë me instalu. Pra e në Apache, MySQL-i dhe PHP-e. Ta që MySQL-in po instalu. Dhe në fund PHP-in po instalu. Tashtu nga pyt për emënt një browseri, për emënt një browseri për qashti testit, veç për bëjt defaultin cilin e ka, sepse tjetër qyshu në komi i testu website-at. E që lemroj një gabim ma herët sa e vrejta, po? Ok, hajtë provoj edhe një herë, që se nuk ka sukses, e kom komplet videon e instalimit cilin e kom pregatit para prakish, që po bëj next, hajtë vetëm të quaj WAMP 2 që tu përsh dhe rast, se ndoshta ka kolizion me fajlat cilat i kom vendos para prakish të qaj folderi WAMP. Nuk zhjatë shumë, edhe të shofim apëna dhe në i gabim e jo. Pra gabimi këtë kompjuter është se WAMP-i ishte instalum, e bona uninstall, edhe të është përbërë reinstall, dhe kjo mundet me shkaktu problemet saktume
në procesin e instalimit. Pa, veç pëse ndrova folderin, gjithë shka u bon regull qëtë fazë, mësë i njeroni, këtu Apache serveri kërkon leje me u qasë në internet. Kështu që i po e loj, pëse është kjo? Po na kemi mundësi kompjuterin tonë këtë rast, laptopin të me bo një web server, që njerëzit prej jashtë me mujtë me u qasë kësaj. Por jo këtë moment, për arsye se këtë moment kom IP private prej providerit. Mirë po për një çmim caktum, providerat ofrojnë edhe IP publike. Qo se ju muni me marë prej providerit një IP publike, atër ju muni automatikisht me e bo një web server në kompjuterin e ju dhe ju jep një qasje njerëzve në përmes IP adresës, apo qo se din me konfiguru edhe në përmes domenit. Por, kene kujdes, ju kure konfiguroni një web server asisoj, shumë ma me rëndësi është uploadi që e ka lidhja jote internetit, jo aqë shumë downloadi. Sepse serveri emiton, transmiton, prandaj a i kërkon bandwidth ma. Matematika është shumë e thjeshtë, që se unë e du që njerëzit me pas qase me thonë të knasht me 100 kilobitshe dhe logaris që hajde hajde maksimum hin 20 veta, atër unë e du të me siguru një lidhe 2 megabitshe, pra uploadi mu konë 2 megabitshe në mënyrë që edhe në që se që ta 20 veta nikosisht i qasën sajtit, sajtit mos me pësu degradim të kualitetit dhe performansave. Këtu definohet SMTP serveri, ndërsa këtu e-maili i administratorit. Çka është SMTP serveri? SMTP serveri instalohet në mënyrë të veçantë kur flasim për Windows, ndërsa në kuadrin e Linuxit ai tashmë ekziston atje si një package i caktuar i cili instalohet, dhe SMTP serveri mundson dërgimin e e-mailave prej kompjuterit tuaj. Mirë, po për shumë arsyna, kjo nuk është ide e mirë. Arsyja ma kryesore është se këtë që të e-maila që kanë me dalë prej kompjuterit tuaj, ka shumë gjasa që kanë mu deklaru prej Gmailit, apo Hotmailit, apo Yahoo, që janë spam, që janë junk mail. Kështu që i kotë që i ndërgonë, kur ato përfundojnë në junk. Tek kur përdorim një SMTP server që është i lidhur për një domain dhe e konfigurojmë si duhet, atëherë ai e-maili që do të dërgohet prej PHP-s do të arrijë destinacionin dhe nuk do të përfundojë në junk mail. Kështu që unë pelov formalisht localhost, edhe pse realisht këtu nuk kam kurfar SMTP serveri të instaluar, ndërsa këtu një e-mail për shembull për vendosit temel. Dhe kur do të paraqitet, ku do të duhet ky email, po sa herë që ky website ka me pas në e farë server error, për shumë nështë ju ka ra në e ku me pa 500 server error, atër thot, ju lutem kontaktoni administratori në këtë email për mi ka të gjithë që punon në website. Po me qenë se kjo është server lokal, s'ka me pas kush me në raportu prapë. Edhe tash bi thonë launch web server now dhe e shofim këtu këtë ikonën e gjelbërt edhe tash në del menuja e WAMP-it. Në rase e kemi bo website-in dhe kemi dëshirë që dikush prej jashtë me pas qasje, kur them prej jashtë, mund tjetë prej rjetit ton lokal, pra du me bo si intranet dhe du kolekt që në rjetin e njët me pas qasje, du me bo put online. Atër, du me thonë, kjo është transmitu, për ndryshe, ka me vepru vetëm të local hosti këtu.
janë tri ngjyra të kësaj ikone, të cilat kanë me u lemru. E kuqja e portokallit e gjelbërta dhe e kuptimin e kanë identik sikur shenjat e semaforit. E kuqja, po thot, serveri nuk është i punu, për në arsye të caktuar, mungon ndaj fall, nuk është instalu mirë, nuk është konfiguru mirë diçka, atëherë ka me dalë me ngjyrë të kuqja. E dyta, ku është startu, ka fillu me i lexu ato farmodulet e veta, por nuk ka shku deri fund procesit, atër dele portokallt. Kërë që kur del kjo shenje e portokallt, ka gjasa që aplikacioni punon, mirë po një pjesë e moduleve nuk punon. Dhe që tek kur që kjo ikona është e gjelbër, kjo është indikator për neve që kjo web server është i konfigurum mirë dhe është duj funksionu. Kështu që kur e shtypi këtë ikonën e gjelbërt, tash mundem me këqyr opcionet të ndryshme. Sendi par, është kemi me kliku në localhost. Veç shu se cili browser është default. Ah, ma pas ka qelë. Ja. Që kjo u qelë momentin që unë klikova këtu localhost. Qarë kuptimi ka localhost? Është web serveri i instalum në kompiterin e juj, pra hosti lokal. Localhostit i qasemi me fjallën localhost ose shrym 127.0.0.1. Peshojmë erdhëm të vendi i njajtë. Pra, ose me IP, ose me fjallën localhost, cilën mundëmi me e konsideru si një domain, kështë që shumicën e raste e nëma të për do t'i referomi si localhost. Po këtu që kanë ka dalë? Kjo realisht neve nuk do të nahi kur gjëmë punë. Jënë disa informata që jënë ledzu këto ekstenzione e tjere tjere, po kjo është diçka që na shumë shpet kemi me fshi për i këtu, sepse nuk na duhet. Tash, sendi që duhet na me ditë është, ku gjindët që e skripta e cila po ma paracet të ta, që të faqë. Duhet me ekzistu një vend i caktum, kur na kemi mi vendos fajlat tona të PHP-s, për me mujtë me nadal këtu, në browser. Dhe tash përshkoj për tregoj ku është që e vend. Shkoj me kompjuter, shkoj në C, e patën të instalum, konë WAMP 200, Unë e qujta VAM 2, që mësë pas konflikt me qatë VAM-in e më hershëm, dhe këtu e shojmë një folder www. Qatë faqe që peshojmë atje, është në fakt që kjo index.php, që kjo file. Kjo iko që ka përshkru në aty, është kjo shenja, qëto. Dhe test MySQL një fashë skripte. Dhe unë e mundëm fshi komplet. E tash në momente që unë e kom fshi komplet që ato, kur këthem vendin e njajt dhe bëjë refresh, kjo më tregon që ky folder është i zbrast. Dhe ky folder pret që na me kryu programet tona. Okej, tash për di lokacionin ku është. Lokacioni ishte cwamp2www. Por kur shkojmë na në browser, na nuk bon me lyp si cwamp2www. Pra, ashtu nuk i qasëm i website-it, sepse kështu që shenoa këma të regon strukturën e fajlave dhe pëm të regon që kur gjohë nuk ka. Por, skripta që e kombo në PHP nuk do të ekzekutohet. Prandaj, na fajlat i shkrujmë këtu, i ekzekutojmë këtu.
Se si neve na vyn me konfiguru tash editorin ton. Çka është editori? Editori është programi me anë cilin e shkryjmë pra tekstin e programit. Ka plot editora të fillu prej notepadit, pra ju mundi edhe notepadin ma thjesht Windowsit me bo programe. Deri të ato që janë më të avansume, dikush e përdor Sublime Text, unë nuk e përdorit, si kurs më ka përshtat, dikush e përdor Dreamweaver, që nuk e i keq, dhe është shumë i përshtatshëm edhe për dizajnimin e web faqeve, pra edhe bon web faqe dhe bon programin PHP, që është shumë i përshtatshëm, ndërsa ata cilët janë pak më të avansu në PHP, ata zgjedhin programe si kur që është PHP Storm. Parimi është i njajtë të gjitha, vetëm opcionet shtesë dalon prej njëra tjetërës. Cilën unë juve ju rekomandoj me përdor, po ata cilët kanë punu me Dreamweaver edhe e njën vetën rahat me Dreamweaver, letë punojnë, letë vazhdojnë me Dreamweaver. Po thuj se asgjë nuk kam i mungu, s'paku në këtë fasë në cilën njërën të ditunive cilat e kanë. Mirë po ata cilët i futën projekteve ma serioze, dhe në veçantë ata cilët punojnë me Object Oriented Programming, aty ne ju rekomandoj me përdor PHP Stormin. Por ka edhe programe tjera, ka Eclipse, ka NetBeans, ka Aptana Studio, ka NuSphere, si ishte komplet emni, pra janë 10-15 të ndryshëm. Po ashtu edhe web servera VentVampit, kemi edhe Zend server, i cilë server i bashkë i kompanisë që e prodhon PHP-in, që edhe e shumë i mirë, por nuk o qa që i popularizum si Vampi, pra ndaj unë e po e përdoj si Vampi. Që se e përdoj një PHP Stormin, këj nuk është program free, dhe duhet ose me uble, ose e dini që është ndryshe me torrenta, te una është versioni 8.03, kështu që edhe ju mundi me marrë 8.03-in që se doni me mjek njësë e shkem të i bo këtu. Po, për ata që jenin vetën mirë me Dreamweaver, lirisht në ta përdorin Dreamweaver, nuk ka me pas kur farë problemi. Pra, po thëmë, në këtë fasë që ju jeni filestar. Që e bile le ta bëjë shemullin e parë në Dreamweaver me qenë së është ma i thjeshtë. Ma pak filozofi ka se sa jo, mirë po orë tjera. Shkoj me PHP Storm, që ku e kom, Dreamweaver të instalum, dhe po e kryoj një site, le them kursi, PHP vis ditani, sepse unë do të shkoj në atë parimin që çdo ditë me pas një folder të vetin. Pra jo në një folder me bo ndryshime ndryshime, sepse atër nuk kime vrejt atë evolucionin, a, gradualisht që shqetu zhvillu aplikacionin. Pra edhe pse na du të zhvillojmë aplikacionin e njajt prej fillimit dheri në fund, du të bojmë një online shop, të fillojmë me do gjana që si on fort lidhne me online shop, dhe gradualisht, orën e fundit e online shopi kam që në qendje, me servu produkte, me pranu porosi, me dërgu informanta, etjere, etjere. Kështu si tash përboj kursi PHP ditani, kështu për qujtë une, dhe ku duhet na me i vendosë to? Na këto i vendosim në C, WAMP, dyshi, www. Pra, kështu e qujta une këtu mre në Dreamweaver në sajtë caktuar lokacioni. Kjo një në mënyrë. Tjetra mënyrë është që une me definu një folder tjetër dhe në momentin që une du me testu, atër ato fajla me i bartë në www, që po më duket për juve si fillestar, si një hap i tepërt. Bone në një folder, kopjojnë të tjetrin folder, pse na, mos me e bo direkt.
këtu. Pra, për sot, këtu do të vendosë. Dhe ta shohë që e kom një folder të sprast. Brenda nuk ka kur gjo. Ashtë për du me zhvillu një PHP aplikacion edhe me testu shka po boj ka e far PHP aplikacioni. File new. PHP. Dreamweaver ka det fillim me publiku një far kodi të gatshëm në HTML që në këtë rast është mirë. Ai po bëj title ora e parë. Dhe çka shohim këtu, doctype që deklaron tipin e dokumentit. Dhe ky kuptimi i HTML-s këtu është që është versioni 5, pra HTML 5-i. HTML-in e dim, pra hapje dokumentit që përfundon me mbylljen në rreshtin e fundit. Head është pjesa e sipërme e cila përmban metadata, pra informata mbi faqen. Ndërsa body janë pjesa ku vendoset vetë faqja, pra e to që ka shojnë vizitorët. Kështu që ajë përbëjnë një titull hëni, është skripta e parë në PHP. Dhe tash të përëruj, le themi si index.php. Pra kini kujdes. Qarë do që kini me shkru në PHP, du pa tjetër me pas ekstensionin PHP. Regull. Edhe pse mrenda kësaj nuk kom shkru ala kur që PHP, kjo kret HTML. Po kthehe, dhe pithom localhost, enter. Kjo është skripta e parë në PHP. Por këto njajtë kom mujtë me e thyrë si localhost index.php. Pra vjen të sendi njajtë. Pra regulli qenë ka kur dhe me thyrë index.php, mjafton me thyrë domainin, sepse a i vetë të ta kërkoj index.php. Pra me rëndësi për neve qenë ka që index.php qenë ka programi i parë që ekzekutohet kur thirrët një domain, kur nuk kemi nevojë me cek në i farë emnit veçantë. Të ndoni fali, po drejt për drejti do të sot thirët ajo. Mirë, kjo që tu është që ka bo agoni diri tash, front end. Hajde, kush ma vizatoj këtë farë hava kame këtu? Cili po vizaton? Ta shofim shka mujmë na me bo këtu me PHP. Qa to shenjat mundi me bo, do më thonë kure boni nëj pytje edhe do një me shenu që qëtu si jëmë të i kuptuo. Pra është annotation, edhe unë pre anostime kom mundësi me bo annotation, për shamo kur du me rumbullaksu dishka të saktume, me thonë, nalë. Ose me bo në farë vije drejtë. Pra kemi mundësi edhe në këtë mënyrë me punu kur dojmë dishka me sharu. Kjo që përshini, edhe pse unë e rujta si PHP file, kjo në fakt është vetëm HTML file. Vetëm HTML file. Ta marrë ma usi. Okej. Dhe, ajo forma ma bazike e shkrimit një aplikacionin PHP, a forma ma bazike, jo gjithmon e rekomandume, është se na mundëmi me ndërthur PHP-n me shti brenda HTML-it. Pra deri sa që kjo që të shkapeshini është një HTML statik,
Na mundemi vende me insertu kod në PHP. Por serveri, për me mujt me dalu, që a me ekzekutu që ato si PHP, ajo, na duhet pa tjetër me pas këtë ekstenzionin .php. Pra kjo i tregon serveri që rruga kësaj është tjetër ka. Pra, që se vjen si HTML, apo që shkon këtu, kthehet dhe ja kthen browserit. Por në rast se është PHP, apo që e përcjell në PHP, PHP e proceson, mandi ja kthen Apache-s si HTML. Pra ky është dallimi. Dhe tash po e bëj një paragraf, ku kome shënu datën e sotit. Qarë datë e sot? Shenja ma e vogël. Pik pytja. PHP. Dhe në Dreamweaver, kjo automatikisht bëhet e kuqe. Ky quhet tagu hapsi PHP-s. Këtu tash, për jap një komand, echo, cila është print, shfaq, trego, dërgo, echo, edhe po e thras një funksion, për se qka e në funksionet, do t'jenë orte caktume për ta. Dhe për thom, d.m.y. Për mbyllë klapën, për poj pik presin, prap pik pytjen, prap shenjën ma e madhe. Tash normalisht me njerë nuk e kuptu se shka kënë gjithë këto shenja speciale. Tash sharoj. Që ta marrë njërën prej këtyre që bëjnë annotate. Që kjo që to? Oshtë tagu hubs. Me këto po i tregojmë PHP serveri që këtu fillon kodin në PHP. Po çka ka jashtë asaj? Këtë është HTML, është jashtë asaj. Pra, gjithmonë na punojmë në faqe HTML në të cilin shtojmë kod PHP, spaku në këtë fazën fillestare. A ma vonë do të kalujmë teknike tjera, ku gjithë shka do të realizojmë me anë PHP, ty përfshije dhe HTML. Kjo pjesa këtu, me të kuqe, pikpytje shenja ma e male. Thot këtu përfundon kodi i PHP-s. Që do thot se, që ky tekst që vjen prej fillimit, ky hiq nuk procesohet, pra vjen te Apache, dhe këto nuk ja dërgon PHP-s, për PHP-s ja qon qëtë pjesë. Pra ignorohet kjo pjesë. PHP e proceson që to dhe tash në vend të qëti bloku të PHP-s, PHP serveri ka me këthy një tekst, dhe e tekstit do tjetë data e sotme. Pra peshojmë që mas asaj vazhdon prap HTML-i. Po këtu që ka kemi? Këtu kemi në dy sende. E para echo është një komand, një urdhën, e cila paraqet diçka, e paraqet një rezultat. Por të keni kujdes, për dallim prej gjuhëve tjera programore, si kur që Basic-u, e ma vonë edhe këto si C++ Java, PHP-a nuk printon direkt në ekran. Pra PHP-a nuk ka qasje në ekranin e juj. Pra kur e instalon ti Word-in, Word-i ka qasje direkte në ekranin e ju, e shkruan direkt në ekran. Nërsa PHP-a nuk shkruan në ekran. Po PHP-a formon një file tekstual dhe ai file tekstual i dërgohet browserit dhe browseri ju e shfaq ato në ekran. Pra, kur thom echo, unë thjesht po e kryoj një tekst. Ai tekst do dërgohet si file tekstual, si file HTML, do t'i dërgohet browser, dhe browserit atë file ka me lexu, dhe ka me interpretu, dhe ka me shfaq.
Për atë arsye ndodh që ju mundi me bo një skript por në tri profesorat ndryshëm, pamja e tyne me ndryshu nga pak, sepse ajo mënyra se si do të shfaqet, qarë fonti do të ketë, qarë masie do të ketë, që se nuk kemi përdor CSS, ajo do të varet prej vetë browserit. Pra na në PHP nuk dërgojmë kur gjonë në ekran, na dërgojmë në file. Dhe file-i kur shkojmë browser, atër browseri e qetë në ekran. Pra gabim është me thonë që po shtypim në ekran, jo, po i dërgojmë në HTML file. HTML-i shkojmë browserit, browseri më ndërë para qetë në atë mënyrën e vetë. Po që kjo date qka është një funksioni që i të regon dotë. Mirë po, asaj date, unë për du mi dhe një farë formatit caktum. Prandaj, mërënda thojzave, kom shkruj D, që jo day, pik, M, që jo month, pra dita, pik, muj, pik, y e mave është viti, pra o mërënësia, për shkrujsh y dvogër e y të mave, sepse y e vogër ka tjetër kuptim, y e madhe tjetër kuptim. Y e madhe ka kuptimin e vitit me 4 shifra, y e vogër e ka me 2 shifra. Ti fshi këto shenjat. Dhe tash ka bona. Ashtë ta marë mausi. Tash për një qizaj qëto. Si kome testu, qka po bon? Kësen. Po shkojmë browser, edhe bëj refresh. Dhe që kushtu data. E, tash ju mune me thonë, po une komuj drejt për drejti me shkru këtu, 01.06.2015. Dhe rezultati do tjetë i njëjtë, atë pse mund desh PHP-ja mu pratë punë. Ashtu e qëndron në faktin, se në rrasë e shkryj në HTML unë e datën, edhe nesër kërë e qëli këtë fasha e kam e madhon datën 1.6. Edhe mas nesër dhe qëfar do t'i deri sa s'ku mu këthy në tekst me ndryshuat datën. E që kishë mu konë pun shumë e mërzitshme, ditë për ditë na me shku në HTML me shkru datën e re. Ha? Ndërsa në rrasin e PHP-së, që kjo funksioni date ka me lexu datën e serverit dhe ka me nash fash. Kështu që serveri sot të regon 1 qershor, nesër ka me të regu 2 qershor, mas nesër 3 qershor. Kështu që automatikisht në faqën tonë do të ndrohët data dhe na nuk do të kemi nevoj kur gjo me shtu në kodin tonë, vazhdimisht do të delë një datë e re. A kjo ishte një shembull tepër i thjeshtë asaj se për çka është pra PHP-ja. Çka mua ajo më bë në PHP? Mundem për shembull ajt le të themi me ma të regu ditën. A është hëna, a është mars, a është mërkur. Nuk ka kurfar problemi. Këtë që ka na duhet, është me shku në php.net, edhe ju këto dhe ta keni ndimën e parë, gjithmonë. Këtu është manuali komplet i php-s dhe shumë pak libra dhe shumë pak sajta do t'ju nevojitën kure keni këtë faqe dhe t'ashtë, të thamë, date. Dhe ky ma gjeti date dhe që është funksion dhe të ashtë i këqyri parametrat. Cilat parametra, po që të që pishenoj mranda? Hajtë shofim qka ka prej parametrave. Po thotë që se shenoj dëtë vogël, atër do të mi paracet ditët e mujit si 01.02 dhe 31 i bukur. Por që se e boj dëtë madhe, atër paska me mashkru si Monday, deri te Sunday, pra ditët, emrat e ditëve të javës me 3 shkronja, që se shkruj jetë vogël, atër ka me midhon që të njajtën si kur dëja, por me ato që nuk ka me pas 0.1 deri te 0.9, por ka me pas 1 deri 0.9, ma dhe vazhdojmë prapë njësoj.
12. Qose përdorim lë të vogël, atëherë kam e përdor emërcimin e plot të ditës javës, pra Sunday deri te Saturday, pra varësisht se cila datë është çfarë ditë. Kështu që sot, ta shoh çka është, përbëjni, hajë datën dhe vazhdim, po thom lë, pra ma jep datën, por në vazhdim ma jep edhe cila dite e osë, kështu që përthot 0-26-2015, Monday. Egzistojnë teknika që këto edhe me i përkëthy, kështu që s'kene nevoj më shqetsu pse gjithmonë këtu dolin sendet gjuhën angleze. Pra kemi mundësi në ato dhe Shqip me i vo me programet tona. Nëja, po të regoj ka numrin e javës. Një qenka e hane, 7 qenka e dile. E tash unë e kom një ide. Në. Hajt për bëj një reshtë të dytë. Dhe që tu përshenoj, që ishte nëja madhe. Që shka po mjepë? Po mje, një. Dhe tash e kom një ide. Me mi shenu ditët e javës Shqip. Tash e bëjt diçka që nashta nuk i keni qartë në fillim, por vetëm sa me kuptu fuqin e PHP-s. Dhe tash me thamë kështu, ditët, barazi, array, nishi, e hën, dyshi, e martë, treshi, e mërkur, pa pregatis një farë liste, ta kemi orën për veçanë, po kjo vetë sa me demonstru mundësi, e te, peshi e premte, gjashi e shtun, dhe në fund të thëmë shtatëshi është e djeli. Edhe tash këtu për thëmë tjetër sen. Thëmë dë, barazi, date n, nërsa e kopi thom ditët n. Ajo që ka për vreni, shikim par, edhe pse nuk jeni të i kuptu kret kodin, është se në fund të çdo reshti kemi pik presje. Ka përjashtime të vogla përse përket pik presjeve, por majnë në mend që në shumitë në rasteve në kemi pik presje. Ajo përfundon një resht logik të programit tonë. O, pa, dur një gabim. Pra, kjo është mënyra se si juve ju shfaqen gabimet. Dhe kjo ju jep informata ku keni me gabu. Pra, ku kini gabo, notice, po thot, undefined variable n. Në failin index.php, reshtin 15, vim të reshtin 15, a, ja, po jo, n, po d, unë pas kom qëj d, e këne përshry e, reku. Ajde të shofim. Tash në vend të mande, mdule han. Nuk më i fort të sharim, vetëm, me të regu një mundësi, dhe thot, se qka po mushim na me bo në PHP që po mushim edhe gjanat me i përshtatë si në bas nevojave tona. Hajt tash për shembull, të bëjë edhe një sen tjetër. Ta zonë magoni si front-end developer, shpesher ka pas nevoj me kriju ullë lista.
E edhe të zonë për vynë një listë, e hanë e martë më kërë e të prejnë dheri të e dilë, vëllë të me ka bosi një menu që ti me kliku, e hanë e me dalë në farë qka ka aktivitetet hanë, me kliku të martën, qka ka aktivitetet martë. Edhe që e ka bo agoni ato, ka marë e ka shkru diçka kësisoj. Ka bo ullë, ma e ka bo lëjë, Këto e ka përsërit 7 herë. Edhe tash u fute e para, ka thonë e hënë. Ka shku të e dyta, ka thonë e martë. E mërkur. E premte. E shtunë. E djelë. Ma ne ka dashtë ato me i bo linka, atërja ka bo AHR, barazit, ta shpello një thurje që do të të më shko kërkon. Pra, vetëm pe deklaroj si link, por për momentin nuk kon vendosë se ku ka me shku qaj link. Ta shpo e kopjoj që të AHR-fin të se cila prej këtyne. Edhe këtë slash anë për kopjoj të se cila për këtyre, pra përboj qështë e bon një front-end developer, jo qështë e bon një back-end developer, dhe tash vi këtu dhe bëj refresh, pra gjithmon refresh jo, sigur me thonë run, startoj e programin. Dhe shka e me të pa, e hanë e martë e mërkur dhe se cila për këtyre është link, klikojsh dhe ajo të qonë diku, po tash për moment i kom thonë më së shokër kun. Agona, i bojsh qështu, bo ma po në qatë ose jo, a e ndërtojsh qështu një ullër list. Po, Mirë po, tash, unë e përboj si një back-end developer, jo si një front-end developer. Sendin e njajtë. A e konë që tu e hane e martë, bile këto muje dhe me shkurtu, me thonë një është e hane, edhe tash që dyshin e heki kretë, sepse e vetë e din që i dyti është dysh, i treti o tresh, që e përbëhe hëla ma konsis këta. Edhe 7 që nuk kom nevoj heq, sepse e automatikisht, kur kom thonë një fillon prej nishit, për ndryshen, që se nuk ceki që të nishin, që tu kë kam e më numru prej 0-s, po neve për në vim prej nishit, rekord. Tash që të njajtën shka e bon agonin këtë form, une po e bojnë tjetër form. Përboj një blok PHP, edhe tash përtham ullë, slash ullë, pra para PHP-s, pra kom një ullë para blokut PHP-s, një slash ullë mas blokut PHP-s, pra e realizohet qëto të agoni, qëto dhe qëto. Mirë për tash për du me bo kreqet pjesë. For each, për se cilin prej, kujna, ditve, es dita. Ledzo ma listën e ditve dhe paracit ma si dita, pra ka me ma ledzo vargu një nga një. Edhe ka me thonë, eko, lëji, dita, mosu mundoni fort me kuptu pikat presje të farë. Më vetëm për demonstroj mundësin e PHP-së, pra to do të nalë me se cilën orë me diskutu, lëji. Edhe unë e kryo adetyrën, adet i numërojmë sa reshta ka bo agoni, 1 edhe 7 ditë janë 8 edhe kjo bojnë 10, nërsa unë e bojnë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 reshta ma pak, por mundëm edhe pa kur farë problemi edhe që si soj me pas, edhe ajde letë themi që e kom realizu në 3 reshta. PHP është shumë fleksibile sa i përket mënyrës organizimit të reshtave,
Pra e nterat nuk jënë gjithmonë të domosdoshëm, mirë po e nterat jënë të dobishëm kur dojmë tekstin me bo matë ledzushëm, si kur në këtë rast. Edhe tash, çka do të ndodhë? Qeku i kjo me, hanë e martë e mërkurë e ti, e hanë e mërkurë e jemi. A i ka linkat, unë e si kom linkat, nuk ka kufar problemi. A, hërëf, barazi, thurja, dhe mbyllim, ndërsa para slash lëiz, për bëj slash lë, slash on. Ok, kthejem. Refresh. Tash, këtë që ka bua, goni, kom bua edhe une, mirë po une në mënyrë programore. Por ne muj edhe mi nëmru ditët mrapsht. Qka kish me bua goni për mi qitë ditët mrapsht? E merë komplet qëtë list, që ta shpovi ma poshtë, me apë shembulin e agonit, dhe për me paraqit që të mrapsht, a i ka me marë dilën, ka me qitë të parën, të hanën ka me marë me qitë të fundit, shtunën ka me qitë mas dilës, të martën për bi këtu, të premëtën për marë për qoj aty, dhe të mërkurën për bi këtu. Në bëllë punë e mërzitshme. Qeko e ko me dilë shtunë. Ajta provojën e si programer, qysh e realizoj sendin e njajtë. E hapi blokun e PHP-s, e mbylli blokun e PHP-s, pra gjithmonë e hapi dhe e mbyllni, se ashtu do t'jeni sigur, qëse qëto nuk e fshi, atëher PHP serveri do t'a kuptoj që edhe që kjo slash body është në e komande PHP-s dhe lajmëron gabim. Pra ndaj u më rëndësi me dit, që ato me mbyll, më saroni, sepse këtë pjesa tjetër ka më konsideru, Joja është PHP, nuk është, dhe tash kur nuk ekziston diçka body në PHP, atër ka me u raportu gabimi. Edhe tash për thëmë, kështu, for, x barazi me 7, x my model barazi me 1, x minus minus. Para kësaj qesim qatë ullën, mas kësaj e mas mbyllis tagut slash ullën, që më konë identik me ato tagonit. E që pakës, e marem ditët, po, shumir, ditët, x. E dile shtu në premtejte, a bona diçka në e copy pas, në e bartje, në e transferim, absolutisht kur që nuk bona, vetëm i thash, fillon numro prej numrit 7, shko të rritë të nishit, gjithmon të ju zvoglu për një dhe shtyp ma atë antarin e vargu ditët, që ishte që kjo, dhe simbas numrit që po numrot, simbas x-it, ku x ishte 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Më ka bloku skrini, e komën e kompiterin për para, dhe, vesh një më me, mirë është, të unë e po delë. Ndigjo, për më konë unë e i sigur se si po funksionon serveri, unë e komë edhe një tablet që kjo test ku po shijet fotografia jeme, une në ekranin tjetër e shos se sa po vonot mausi për me arë diritivë, ndë njerë vonot një sekundë, njerë tri sekundë, kështu që në bas të këti ekranin dytë, une e di se ku jeni ju, të thëtë. Mirë, hajtë përbojmë një 10 minuta pausë,
Se edhe për mua është mundimi i madh me fol një orë 47 minuta pa ndërprer, 10 minuta pauzë, pra tash në ora 7 deri në ora 8 e vazhdoj. Apo? Moni linjat Milon Qel, e pini na qaj na i kafe, fix në ora 7 vazhdojmë. Regull? Regull.